Shqipëria ndodhet në një gjendje jashtëzakonisht vështirë ekonomike. Unë dje kam kaluar pothuajse gjithë paraditën dhe një pjesë mirë të pasdites në zonën e Lezhës dhe të Shkodrës, duke vizituar familje në një gjendje të mjeruar ekonomike, pa punësim, pa të ardhurat dhe të larguar nga skema e ndihmës ekonomike. Dhe një nga pyetjet kryesore që kam shtruar është, a keni kërkuar punë? Dhe pothuajse pa përjashtim, përgjigja ka qenë po, por punë nuk ka, punë nuk gjem. Kjo më shtyu drejt takimit me disa nga faktorët ekonomik të tyre dy qarqeve, Lezhës dhe Shkodrës, të cilët treguan se jo vetëm nuk ka qenë gjendje të krijojnë vende të reja pune, po për shkak të një numrit madh arsyesh të lidhura drejt për drejt me sistemin fiskal, me rritjen e taksave, me koston e shtuar për shkak të arbitraritetit të shtuar të administratës tatimore dhe përkeqësimit të klimës biznesit, janë detyruar të mbyllin apo të paksojnë aktivitetin e tyre ekonomik me një impakt drejt për drejt të rënja punësimit. Rënja punësimit, natyrisht pastaj fut vendin në një zinxhir rënje të mëtejshme. Nuk janë vetëm ata që dalin nga puna, nuk kanë të ardhurat, kërkojnë ndihmë ekonomike, nuk ju jepet ndihma ekonomike, apo kur e kanë ju hiqet ndihma ekonomike. Ka shumë efekte tjera që ndjekim pas kësaj. Unë do të veçoja këtu emigracionin. Emigracionin e krahut lir të punës, emigracionin e të rinjve, e në veçanti emigracionin e profesionistëve, të inxhinierëve, të mjekëve, të infermierëve, të financierëve, të juristëve, njerëzit për cilën Shqipëria ka më shumë nevojë, për cilën ekonomia shqiptare ka më shumë nevojë, po largohen apo duan të largohen. Dhe ky është një paradoks. Si mund zhvillohet ekonomia, si mund rritet ekonomia kur faktorët kryesorë të rritjes janë larguar, largohen apo duan të largohen nga vendi? Cilat janë shtyllat kryesore të rritjes ekonomike? Janë investimet, investimet e brendshme, investimet e huaja. Pa investime nuk ka zhvillim, nuk ka punësim. Dhe natyrisht qeveria ka një rol të rëndësishëm nëse në një ekonomi ka apo nuk ka investime të reja. Ka më shumë apo ka më pak investime. Por 4 vitet e fundit kanë qenë, 5 vitet e fundit kanë qenë vitet humbura për Shqipërinë, në kuptimin ekonomik të fjalës. Jam plotësisht dakord me atë që parashtroi edhe zoti Glos, se arsyet kryesore janë vendimet e gabuara politike. Pa dyshim korrupsioni i jashtëzakonshëm dhe mënyra klienteliste e vendimarrjes, crony capitalism, të cilët kanë sjellë to pasojat të rënda ekonomike për vendin. Kemi shënuar një rekord të pa precedent në këto 5 vite, për çdo vend postkomunist, të pa precedent. Për çdo vend të botës, jo komuniste dhe të jemë, nuk ka patur asnjë investim të ri të huaj në 5 vite. Debati publik, për fat keq, është vendosur të kriminalitetit, të pasigurisë, të droga, dhe nuk na lë të analizojmë përball opinionit publik domethënien e këtij fakti. 5 vite pa një investim të ri të huaj. Pa një investim të vetëm të huaj. Mora mbrëmë disa dhëna nga interneti, mund t'i marrë çdo kush. Çfarë po bëhet në rajon? Mos ndoshta kjo është diçka që po ndodh me gjithë Ballkanin, por nuk është kështu. Shikoni, Bosnia, janar mars 2018, 2 muaj e 11 ditë. Internego hap hidrocentralin 20 milion euro në Bosnjë. 750 milion euro marveshje me Berzhin për autostradën në Bosnjë. Siemens ndërton turbina për fermën e energjisë me erë. Swiss Hoteli hapet në pranverën Sarajevë. Në Mostar hapet Hoteli Marriott. Capital Tower hapet në Mars. Në Sarajevë dhe ofron mira vende pune. Robot zhvillon një qendër të re tregtare në Breza, as nuk e di ku është ky qytet. Me 1800 punëtorë. Heating do të prodhoj panele solare në Banja Luka. 2 muaj e 11 ditë. Marrim Maqedoninë.
një park i ri teknologjik në Shkup, 300 vende pune, 20 milion investim. Investim për të hapur një kompani me 5 milion euro në fushën e zhvillimit teknologjik, 100 vende treja pune. Siemens, 4.6 milion investim për rikonstruksion të linjave energjetike. Katagaj Kablo nis ndërtimin e një fabrike në Maqedoni, 200 vende pune. Malizi, me një popullsi më të vogël se Tirana, janar mars 2018, flasim gjithmonë, vetëm për këto 2 muaj e 11 ditë. Ndërtimi i one and only kompleks hotelesh në Maltezi, 54.000 metra katror, 113 apartamente për akomodim mega jahtesh, 650 milion euro investim. Një, one and only është një hotel. Që i përket, apo një kompani hotelesh që i përket turizmit cilësor. 354 milion të tjera, po kështu për turizmin, të njoftuara brenda këtij 2 mujori. Elkos Group hap një tjetër qendër tregtare në Bjelopolje. Tani marrim Serbinë. Me që kemi qef matemi me Serbinë, kështu ka qef kryeministit pa fat. Vetëm 11 ditët e para të këtij muaji. Se po ti merrja 3 muaj do rrinim këtu të flisnim shumë gjatë. Vetëm 11 ditë e para. Hapet Sheratoni Novi Sad. Me 120 dhoma, me qindra vende pune. Hapet Verdi Fashion S.P.A. në Serbinë Perëndimore. 200 vende pune. IKEA hap facilitetin e dytë, të dytit, në Beograd. 1.230.000 vizitorë. 50 milion euro investime. Kronberg dhe Schubert. Gjermani janë të Walter? Po. Në Krushevac, Serbinë qëndrore, hap vende pune për 4.000 veta dhe qeveria sërbe i jep 9.5 milion euro të taksa pakusve sërb si nxitje për investimin. Pra ka paguar që të vi investimit hapi vende pune. Qa bën Kronberg e Schubert? Bëjnë pjesë këmbimi për makinat dhe për industrinë automotive, pra nuk djek plera. Ne japim lek për djeku plera, më shumë plera se që prodhojmë. Pra do importojmë plera që të djekim të inceneratorë që paguen me leket e taksave të shqiptarve. Këta edhe këta paguen nga leket e taksave të serbëve, po për të krijuar një industri, për të investuar në një industri që prodhon pjesë këmbimi për automjetet, ku trajnohen inxhinierë, ku merret një know-how i ri, dhe aku është ndryshimi. S'kam mbaruar, 11 ditë të para, Drexel Meyer ndërton qendër të re të IT-s në Beograd. Edhe këta Gjermania, Drexel Meyer? Po, po, Gjerman, Automotive Component Supplier. 60 inxhinierë do të punojnë në qendrën automotive elektronike Drexel Meyer në Beograd. Po, Poseidon Group do të hapi 2 qendrat mëdha tregtare britanik, ku pritet po kështu numri i madh pune, punësimesh 240 njerëz. Hilton do të hapi hotel në Beograd. Gjithmonë flasim për lajmet e 11 ditëve të para të marsit. Hoteli Group po kështu hotel në Beograd, një vend ju kujtoj që s'ka asnjë kilometër bregdetë. Dhe Nefsun, një kompani kanadeze, e cila ka njoftuar investime për të nisur punimet në mineralet e Serbisë, 11 ditë, vetëm Serbia. Ku jemi Shqipëri? Qarë investimit huaj kemi thithur në mars, janar mars, 2017, 2016, 2015, 2014, kaluan 5 vite nuk ka një investim të huaj. Për kundësi, ka ikur Sheratoni, ka ikur GlaxoSmithKline, iku në miksi, që do të nërton të rezortin 400 milion euro, asë një investim të huaj. Si do të zhvillohet ekonomia pa investimet brëndshme, pa investimet të huaj? Po investimet brëndshme në qëfarë kemi? Investimet e brëndshme i kryen dy faktore. Sektori privat, sektori publik.
Më thoni një investim të brendshëm signifikativ që ka ndodhur këto 2-3 vitet e fundit, 4 vitet e fundit. Më tregoni një investim publik që ka bërë qeveria në këto 5 vite, më tregoni 1 kilometër rrugë të re. Apo diçka që lidhet me teknologjinë e informacionit, apo një linjë të re komunikimi. Infrastruktura dhe investimet në infrastrukturë janë pothuajse zero. Hiq rilindjen urbane, që është shtrim pllakash për qendrat e qyteteve dhe palma. Pse ka ndodhur kjo? Po i kthejmë një raporti që nuk është për te çdo diskutimi, që është raporti Heritage Foundation. Heritage Foundation. Liria ekonomike në Shqipëri ka zbritur nga vendi 54 në botë në vendin e 65 në botë në lirinë ekonomike. Dhe një shkallë nga 0 deri në 100 të lirisë ekonomike, liria e bërit biznes është përkeqësuar nga pothuajse 67% në 2013 në 64% në 2018. Ishte 57.8 në 2005, shkoi në 67% në 2013. Pra pati një kurb përmirësimi dhe është një kurb rënje. Barra fiskale ka shkuar nga 92.7% në 2013 kur ishte akoma taksa shesht, dhe 85.1% në 2018, drejt përkeqësimit. Business freedom, liria të bërit biznes, nga 81% në 2013 në 69.1% në 2018, po i afrohet nivelit të Afrikës ekuatoriale. Liria investimit nga 75% në 2013 në 70% në 2018. Një rënje për 5%, po që është vendosë Shqipërinë direkt në gjeopolitikë afrikane dhe aziatike. Kur flas për aziatike, kam fjalën për stanet, se kam fjalën për tigrat e Azisë. Një tjetër raport Doing Business. Vendi i 125 në botë për pagesën e taksave. Vendi fundit praktikisht, se ato 60 vendet e tjera janë ishuj. Nështë duhet matime me Vanuatën dhe Menahun, që kanë një popullsi indigjene prej 50.000 banorësh, që rinë shumicën e kohës me rroba vere. Nuk duhet matime me ato, jemi në fund botës, jemi në fund të botës, jemi të fundit. Respektimi kontratave, vendi 120 në botë. Po cili investitor do vi këtu të lidh kontratë që ofse nemi vendi 120 në botë për respektimin e kontratës? Të marim raportet e World Economic Forum. Konkurueshmëria, vendi i fundit në rajon, na e kalon Kosova, na e kalon Bosnjë e Hercegovina. Pas një parajykim për këto dy vende. Bankën Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar. Në të gjitha raportet verifikohet ky përkeqësim. Borxhi publik, një tjetër tregus i gjendjes vendit, ka arritur rekord pas rekordi. E mbani mend që ishte flamuri kësaj qeverie? Sikur asgjë tjetër të kishte ulur borxhin publik, unë do dilja i pari ta falenderoja. Kishte ulur borxhin publik, kaq të kishte bërë kjo qeveri. E ka rritur dhe vazhdon të arris. Mburren me një fluktuacion të monedës. Bie euro dhe dalin me vrap ditën që ka dalë euro dhe thonë e kemi ulur borxhin. Jo, nuk ka rënë borxhi atë ditë, ka rënë euro. Kur të rritet euro, çfarë do bëjmë? Do fusin kokën poshtë tavolinës? Apo do ja kërcasin në një charter e do ikin? Borxhi publik sot është një problem i madh për vendin, sepse jo vetëm është ai që është, por është ai fshehur i për cilin foli FMN-ja para 2-3 ditësh. PPP-ja e famshme. Nuk është vetëm pastrimi parave të pista. Por është edhe borx i fshehur publik. Çdo marrëdhënie drejt për drejt e qeverisë me një koncesionar është borx për shqiptarët, sepse çdo marrëdhënie e qeverisë me një koncesionar do të paguhet për një periudhë 10, 15, 20, 30 vjeçare me taksat e shqiptarve, pra është borxh i shqiptarve. E shënon apo nuk e shënon qeveria, fakti është që është borxh i shqiptarve. Vim të realizimit të ardhurave. Asnjë vit vetëm nuk janë realizuar të ardhurat. U rritën taksat, kemi taksën progresive, të ashtu quhet progresive, që po i merë flukën ekonomisë, po nuk kemi asnjë rritje të ardhurash. Pse? Paguajnë më pak, dhe ata që paguajnë më shumë. Por paguajnë më pak. Mos realizimi vetëm për vitin e kaluar ishte 120 milion dolar. Imaginoni se çfarë mund bëhet me 120 milion dolar që mungojnë në arkën e shtetit për shkak të një sistemi të ndështuar të taksave të larta. Pra, këto janë masat, vendimet që kanë çuar në një ekonomi anemike, pa industri prodhuese, pa inovacion, pa përparime teknologjike,
Dhe rezultat i drejt për drejt i vendimarrjes gabuar qeveritare, rezultati drejt për drejt i përqendrimit dhe krijimit të klientelës, laj tha janë 10 kompani, 10 individ që fitojnë gjithë tenderat, që fitojnë gjithë koncesionet, që janë pjesë e PPP-s, politika fiskale, që është një katastrofë totale, cila po bëhet akoma më rënduese për biznesin tani që planifikohet nisja TVSH-s për biznesin e vogël, mungesa e çdo prioriteti, s'ka asnjë prioritet kjo qeveri në fushën ekonomike, dhe kriminalizimi. Ti marrë shkurtimisht. Ekonomia është orientuar në dy qendra. E para është qeveria. Në qofë se lëviz diçka sot Shqipëri, lëviz sepse jepet një tender nga qeveria, apo bëhet një kontrat koncesioni nga qeveria. Ose është kompani shtetërore, ose është kompani që ka marrë një tender, një koncesion. Që nga check-upit tek inceneratorët. Faktori i dytë i përqendrimit është që ekonomia po orientohet ditë për ditë nga paraja e pisët dhe paraja nxjerr nga aktivitetet ekonomike kriminale, siç është trafiku i drogës. Bumi i papritur i ndërtimeve në Tiranë, i pajustifikuar nga kredia bankare, ngren pyetjen, me çfarë parash po ndërtohet? Çfarë nevoje ekonomike i përgjigjet ndërtimi? Pra këtu është rasti të theksojmë dhe nuk duhet të harrojmë se Shqipëri është zhvilluar një aktivitet shumë i suksesshëm këto 5 vite. Që është aktiviteti kultivimit masiv të drogës dhe trafikimit që ka prodhuar qindra miliona euro. Së shkapur asnjë grup kriminal, së shkapur asnjë kokë krimit, asnjë peshk i madh, siç ka hyrë terminologjia. Paraja është e paprekur në dorë të krimit dhe qëllimi kryesor i krimit është ta fusë në ekonominë e ligjshme, ta riciklojë në ekonominë e ligjshme dhe të kapë ekonominë e ligjshme. Sa i përket ndryshimit të shtetit dhe ndikimit të madh që luan sot qeveria në ekonominë e vendit, duhet të kemi një dallim të thellësor midis shpalljes pro-biznes dhe takimit në zyra luksoze apo në dhoma luksoze me 4, 5, 6 monopolistë mëdhej dhe qenjes pro tregut lirë. E shpjegoj në mënyrë shumë elegante, zoti Glos, nuk kam çfarë të shtoj. Qeverit pro biznes janë qeverit që dëmtojnë tregun e lirë për hir të 1, 2, 3, 4 biznesmenëve të fuqishëm. Dëmtojnë biznesin e vogël pas parullës mbështetjes biznesit. Qeveria ka për detyrë të garantojë lirinë ekonomike. Qeveria ka për detyrë të garantojë konkurrencën e lirë dhe të ndershme. Qeveria ka për detyrë të garantojë zbatimin e kontratës që mos jemi 120 dhe mbrojtjen e pronës dhe drejtave të pronësisë. Po i bëri këto, ka garantuar lirinë dhe mundësinë për çdo biznes. Ka për detyrë të garantojë siguri. 3 grabitje me armë brenda një dite. Më falni, 4 grabitje me armë brenda një dite. Dhe të nesërmen 3 grabitje biznesesh në Korçë. Sot prapë ka nisur me një tentativë grabitje banke. Ka për detyrë të garantojë sigurinë. Tregu i lirë që sot mungon është tregu ku lulëzon biznesi i vogël dhe i mesëm. Kjo është e vërteta e suksesit Amerikës, kjo është e vërteta e suksesit Italisë dhe të Europës. Nuk ka treg lirë me 5 operatorë të fuqishëm treg që bëjnë çdo aktivitet ekonomik të vendit. Këto nuk janë asgjë tjetër përveç se monopole dhe skema oligarkike ose para oligarkike. Thelbi i ekonomisë është sipërmarrja. Dhe zemra e ekonomisë janë sipërmarrësit e vegjël. 3.000 prej cilve kanë mbyllur bizneset në periudhën janar shkurt, 3.000, 50% më shumë se sa janar shkurti i 2017. Dhe rreziku i tregut lirë është përqendrimi gjithçkaje në pakduar, krijimi monopoleve dhe oligopoleve. Problemi kryesor, pra për sa i përket lirisë ekonomike, e cila është në sulm nga kjo qeveri, është në nësumë përmes politikës koncesioneve, përmes klientelizmit, përmes dhunës tatimore dhe policore. Problemi kryesor është si ta ngrem dhe njëherë në këmb shtyllën kurrizore të ekonomisë që është biznesi i vogël dhe i mesëm, që punson shumicën e popullsisë në vend dhe që është motori i madh i inovacionit dhe i krijimit në vend. Shtetet e Bashkuara, qoftë nuk gabohem,
Mark, 99.7% e punonjësve në sektorin privat janë punësuar në supermarket vogla. 99.7%. 1/3 këtyre në kompani me më pak se 50 punonjës. Si ta arrinte? Fatkeqësisht politikat ekonomike të kësaj qeverie bien ndesh me këtë qëllim. Kanë rritur barrën fiskale të bizneseve të vogla, kanë krijuar lehtësira për bizneset e mëdha, madje për bizneset që nuk krijojnë asnjë vlerë të shtuar në ekonomi. Skandaloze që e vetmja politikë fiskale në Shqipëri sot është t'i shtosh të vëshën biznesit vogël dhe t'i heqësh të vëshën hotelit me pesë yje, t'ulësh taksën e ndërtimit për zyra. Kjo është politika fiskale. Tipike klientelistë. Prioriteti kryesor i Shqipërisë sa i takon Partisë Demokratike është çlirimi i tregjeve. Kjo kërkon një reformë të thellë strukturore dhe fiskale, derregulluese, kërkon çlirimi nga monopolet, nga oligopolet, kërkon çlirimi nga shtrembrimet e krijuara nga ndërhyrja, nga vetë ndërhyrja qeveritare, ndërhyrja klienteliste që favorizojnë 1, 2, 3 kompani që i shtyn dhe u jep kontrata abuzive, tenderash dhe koncesionesh. Fillon nga ndalimi i krijimit monopoleve nga shteti me ligj, duke hequr kontratat ekskluzive dhe licencat ekskluzive. Ndalimi i çdo koncesioni me përjashtim të atyre në infrastrukturë që bëhen vetëm pas certifikimit nga institucionet ndërkombëtare, KMN-ja, Banka Botërore. Hapi tjetër duhet të jetë zhdukja e gjithë favoreve ligjore fiskale ndaj çdo veprimtarie që dëmton shëndetin e njerëzve, duke përfshirë tu inceneratorët. Përjashtimet për shumë sektor që nuk kanë asnjë vlerë të shtuar në ekonomi dhe asnjë element shoqëror, pra nuk nxisin punësime, duhet të zhbëhen gjitha. Shko operon treg. Keni një ide të mirë, shko operon treg. Në qoftë se ka vend për mbështetje financiare apo leximi fiskale, duhet të jetë për të thithur teknologji të reja. Prandaj përmenda shembullin e Serbisë. Me të vërtet paguajnë 9.5 milionë euro nga taksat, po i paguajnë për cilë teknologji, inxhinier, prodhim pjesësh automjetësh, teknologji informacioni, trajnoj 60 inxhinier. Dhe jo, të paguash 25 milionë dolarë nga taksat e shqiptarve, pse? Për djegur plera. Jemi këthyrë një vend që eksporton drogë dhe bëtë gati të importoj plera. Dhe paratë e shqiptarve shkojnë për ndërtuar inceneratorët që do të djegim plera. Modernizimi sistemit fiskal, si që kemi parashtruar në platformën tonë që e hartuam bashkë me ekspertët më të mirë të ekonomisë gjermane, me ndihmën e Fondacionit Konrad Adenauer dhe me ndihmën e Institutit Republikan Ndërkombëtar, për t'i larguar, për t'i zhdukur taksidarët dhe inspektorët fiskal nga ambjetet e biznesit, për t'a bërë zonë të lirë nga taksidarët, aty ku punohet, aty ku derdhet djerës, aty ku krijohet, aty ku krijohet vend punë, aty ku rrëfis kapitali. Taksidari duhet ndalohet me ligj prania ti, dhe mund ndalohet me ligj prania ti. Për mes modernizimit sistemit fiskal, pa shpikur asgjë, pa shpikur rotën, apo vezën e ardhë, duke aplikuar standartin europian, të vetë deklarimit, digital. Nuk ka asnjë arsye që bizneset të nështronë çdo vit, vit pas viti, ekipeve të fryrat të inspektorve tatimorë. Pjesa dërmuese e monitorimit dhe kontrollit fiskal mund të bëhet përmes rrjeteve të integruara, përfshirë integrimin e sistemit tatimeve, doganës, hipotekës, regjistrimit makinave, sigurimet shëndetësore dhe shoqërore. Ulja e taksave. Ky sistem ka dështuar. Taksa progresive është një mashtrim i madh. Dhe ka çuar ekonominë në kolaps total. Sepse kush punon më shumë, fiton më pak. Si do e motivosh ekonominë? Si do t'i motivosh faktorët ekonomikë? Kush punon më shumë, fiton më pak, atëherë punoj më pak. Ose t'i kim fare, mos punojmë, t'i vëmë qelsin. Sistemi ynë fiskale, sistemi drejt, taksa e sheshtë. Kush punon më shumë, fiton më shumë. Dhe taksa është proporcionale. 9% që është taksë proporcionale.
Prandaj është një taksë drejtë. E kundërta është një taksë shkatrimtare për ekonominë. Kemi taksa të larta, mblendi më pak se çdo vend tjetër në Europë. Sistemi ka dështuar. Investimet në infrastrukturë. Duhet të rikthehemi investimeve në infrastrukturë që përmirësojnë rrjetin e transportit, teknologjinë e informacionit, ulin kostën e të bërit biznes, ndihmojnë lidhjen e Shqipërisë me tregun rajonal se kemi mbetur një ishull në mes të Ballkanit. A e dini çfarë është domethënia e këtyre investimeve që po ndodhin në Bosnjë, Maqedoni, Maltëzi, Kosovë, Serbi dhe jo në Shqipëri? Ndërkohë që këta kryejnë investime të tilla, ne çfarë bëjmë? Ja kemi dorëzuar ekonominë një grush të njerëzish që merren vetëm me drogë. Imagjinoni të jetoni në një pallat me njerëz normal, ku ka një aktivitet normal, ku prindrit shkojnë në punë, ku fëmijët shkojnë në shkollë dhe pa pritur të vijë një komshi i cili merret me drogë nga mëngjesi deri në darkë. Ky është problemi në Ballkan sot, prandaj jemi të izoluar dhe do na izolojnë edhe më shumë. Në qoftë se nuk i përmbysim këtë praktikë. Rol të rëndësishëm këtu kanë investimet në infrastrukturë në mënyrë që të rrisim njësimin e tregut brendshëm dhe integrimin me tregjet rajonale duke ulur koston e transportit dhe të komunikimit, duke ulur koston e transportit dhe të komunikimit.